Një tjetër tentativë për arratisje nga burgu I sigurisë lartë në Drenov të Korçës, pas arratisje spektakulare të 7 dënuarve, vetëm pak kohë më parë nga I njëjti burg. Një grup kontrolli që kishte ardhur nga Tirana ka gjetur në dhomën e Elvis Lamit, Olsi Maçit dhe Altin Maçinit, tri shara, po kaq telefonat celular. Të gjithë bashkëpunëtorë në arratisje e Admir Tafilit dhe 6 dënuarve të tjerë nga burgu I sigurisë lartë të Drenovës, edhe për këtë, nga gjykata e Korçës, janë marrë masat e sigurisë burg pa fat. Pasi sipas prokurorisë së qytetit juglindor Elvis Lami, ka qenë personi që në momentin kur po kryej arratisja, ka hedhur në afërsi të komisariatit të Korçës një granat, ndërsa Olsi Maçi dhe Altin Maçini kanë ndihmuar 7 burgosurit me mjete që të kryenin arratisje nga ky burg. Policia nuk e bërë me di kohën se kur janë futur në dhomat e paraburgimit të burgut sigurisë lartë, por dyshimet janë të forta, se telefonat dhe sharrat janë futur kohët e fundit, kur kanë bërë me di I njëjti burim I siguruar për televizionin. Të gjitha dyshimet edhe për policinë e burgut janë për një tjetër arratisje nga ky burg nga ana e 3 bashkëpunëtorve, të cilët vetëm pak kohë më parë janë arrestuar nga policia e Korçës. Nga ana tjetër, është ngritur një grup hetimi nga ana e prokurorisë së Korçës, por deri tani nuk bëhet me di nëse ka të ndaluar nga radhët e uniformave blu të burgut. Pas arratisjes së 7 të dënuarve, një pjesë e cilëve me burgim të përjetshëm kanë përfunduar në të njëjtin burg 21 ish policë, ndërkohë që ka pasur të larguar të tjerë nga puna, por edhe lëvizje oficerësh policie, si dhe policë në burgjet e tjera.